e para janë për listat hapura, mos harojmë që Lëvizja Socialiste për Integrim ka bërë grevurie, kemi bërë 9 ditë grevurie dhe kemi bërë protest para ditës dhe protest mbas ditës jashtë parlamentit. Pra ju e mbështesni idenë e listave të hapura. Sigurisht e listat e hapura krijojnë një arsye tjetër, por sot ti nuk mund të flasësh për listat e hapura kur nuk është problem i listave të hapura. Do t'ju kujtoj një fragment. Kush problemi atë? E para një herë, çështja e sistemit nuk është çështje e një grupi njerëzish, as e Monikës, as e Lulzim Bashës, as e Edi Ramës, as edhe 10 njerëzve që duan të merren apo bëjnë një projekt diku në një shoqatë jo qeveritare, marrin disa para dhe mund të flasin për çështja e sistemit zgjedhor janë shqiptarët ata që duhet ta zgjedhin. Pra duhet të një referendum. Absolutisht, do unë do të dëshiroja që deputetët për cilët bërtasin për listat e hapura, do të ishte më e ndershme që të kërkonin ligjin e referendumit, dhe pse jo të mos bëheshte një referendum për sa i përket sistemit zgjedhor. Dhe pse jo të mos bëheshte një tryezë ku të diskutoheshim dhe të analizonim. Pastaj po të flasim për listat e hapura. Propozimi që është hedhur në Këshillin Politik janë 6 variante, për cilin variant? Është zoti Rama, ka këto 6 variante. Janë 6 variante. Për cilin variant? Ne nuk e dimë.